Një fermë në fshatin Dobresh në njësinë administrative Bërzhit në pronësi të Faik Nelkut thuajse është shuar, pasi ka ngordhur 51 dhi. Sipas Ministrisë së Bujqësisë, dhitë janë prekur nga një sëmundje e quajtur enterotoksemi, që ka filluar në datën 31/1/2020, duke i shkaktuar një dëm të konsiderueshëm. Fermeri, pasi ka konstatuar këtë sëmundje, i ka vaksinuar privatisht kafshët, po në të njëjtën datë, por vaksina ka rezultuar jo efektive. Vaksinimi i kafshëve kundër kësaj sëmundjeje, sipas ligjeve në fushi është detyrë e vetë fermerit. Fermeri ka njoftuar më pas se disa krerë kanë ngordhur dhe në ferm ka shkuar një grup pune që ka marrë kampione nga kafshët e ngordhura, të cilat janë dërguar në laboratorin e shëndetit të kafshëve në Institutin e Sigurisë Ushqimore dhe Veterinarisë në Tiranë. Nga analizat ka rezultuar se shkaku i ngordhjes së kafshëve është sëmundja e enterotoksemisë. Gjithashtu janë marrë masa për gropocjen e kafshëve të ngordhura në bazë të legjislacionit në fuqi. Ferma u vendos në karantinë. Kjo sëmundje nuk prek njeriu. Ajo prek aparatin tretës kur çliron toksina, shkaktare për ngordhjen e kafshëve. Sipas veterinerëve, kjo sëmundje prek vetëm dele dhe ditë dhe është e detyrueshme që 2 herë në vit të vaksinohen për parandalim. Vaksina duhet bërë 40 ditë para lindjes, në mënyrë që keci apo qingji të mos rezultojë i sëmurë. Kur sëmundja ka përparuar sipas veterinerëve, situata bëhet e pashpresë. Sëmundja e enterotoksemisë nuk është në listën e sëmundjeve të cilat mbështeten nga buxheti i shtetit, bazuar në VKM-n e vitit 2013 për dëm shpërblimin e kafshëve të eliminuara.